Disa vite më parë në skenën e festivalit të këngës, doli një djal i cili dukej sikur shkonte kundër asaj tendencës për të lëvizur sipas ritmit në skenë. Ai vetëm qëndronte pa lëvizur dhe këndonte. Dhe në fakt me këtë stil të tij, ai vazhdoi edhe kur u bë mbret i skenës. Por gjërat ndryshuan sepse do të ishte vetë publiku ai që do të lëviste në ritmin e këngëve të tij dhe që vazhdon ta duart rokas këngëtarin Luan Zhegu. Një vajzë e me ndua Flokët era letja për gëdhel Rezet e surie el në zemër hëna Hëna yje zhytën fel në del Faleminderit, Tisha Papagalli. Faleminderit.